Ngritja e shqetësimit nga televizioni sotshtat se Unaza e Pogradecit është dëmtuar ende pa u përfunduar ka bërë që deputeti i Partisë Socialiste, Eduard Shalci, i shoqëruar edhe nga administratori i firmës, e cila po zbaton punimet në Duekola, të inspektojnë këtë të shtunë një pjesë të segmentit të Unazës. Sipas deputetit Shalci dhe administratorit të firmës, nuk kemi të bëjmë me një punë të përfunduar, por me një punë e cila është ende në proces dhe që ka afat deri në muajin shtator-tetor të vitit 2018, në një kohë kur punimet ende nuk kanë përfunduar edhe rruga nuk është dorëzuar nga firma. Kjo e fundit garanton se në fund të afatit do të dorëzojë një unazë me standarde dhe punime cilësore, që nga hyrja e saj e deri në fundin e segmentit rrugor. Kemi ngritur një shqetësim, e mirë kuptoj shqetësimin tuaj për unazën, por jemi ende larg ditës dorëzimit. Në fakt, jemi shumë të kënaqur me ecurinë e shpejtë punimeve të unazës dhe do thoja që kemi të i kaluar çdo lloj parashikimi, edhe të më skeptikun në Pogradec mbi punimet e unazës. Ju e dini të gjithë që afati ishte 18 muaj, ndërkohë që brenda 6 muaj është bërë një punë kolosale, dhe pogradecarët po e shohin për ditë, po e ndjejnë, dhe do jetë një segment jashtëzakonisht dinjitos që fillon në hyrjet e Pogradecit dhe do të përfundojë gjatë Floç. Ndërkohë që nga ana e deputetit po kërkohet një shtesë projekti për këtë segment rrugor nga karburanti i shtetit dhe deri në fshatin Gështenjas për të shtuar trotuaret, ndriçimin dhe korsinë e biçikletave, të cilën ua premtoi banorëve disa kohë më parë.